pak shi e edhe më pak borë. Reshje si vjet pothuaj se nuk pati, ani pse ka kaluar më shumë se gjysma e janarit. Ky fakt po i shqetson shumë banorët, të cilat friksohen për mungesë uje. Po natyrisht është çesuesim rrobush, çështë çesuesim. Çka kemë bu? Fuqia natyrore. Ndërkohë në mungesë të shiut e borës, me telashe mund të përballen edhe bujqit. Dukuri kjo që shkakton shumë çrregullime edhe fiziologjike tek bimët bujqësore, e posaçërisht ato që janë mbjell në vishë. Por së gjithashtu mendohet në kulturën më reprezentative, në kulturën që ka plan sipërfaqe më të mëdha kultivuese në grurin, që është mbjell në vishë. Profesori i bujqësisë po thot se mungesa e reshjeve në rendimentet bujqësore do të vërehet tek më vonë. Akambarimi ose grumbullimi i lagështisë do të shpjente dukshëm mirë në krimin e rezervave të lagështisë. Por është dikush që në këtë situatë thot se nuk ka arsye për shqetësim. Si pas profesorit të meteorologjisë, Syl Tahir Sylaj, vendi edhe më parë ka pasur kësimoti. Në vitin 1917, 18, 19, Dragash nuk ka pas pikë reshje shiut për 3 vite dhe është e kaluar situatë me sistemin e aspirimit të lagështisë. Për më tepër, Tahir Sylaj thotë se nuk do të ketë mungesë të ujit, me që ditët në vijem pritet të jenë me reshje bore. Ketë reshje bore dhe do të ketë edhe ulje të temperaturës në përputhshmëri me ecurit sinoptike të territorit të Republikës Kosovës. Ndërkohë niveli i ujit në liçenin e Badovcit dhe atë të Batllavës ka rënë dukshëm, por si pasojë kësaj e edhe të keqpërdorimeve në kompaninë rajonale të ujësjellësit Prishtina, thonë se do të duhet të fillojnë me reduktime. Ujin e pijes ta kemi vetëm për nevoja për të cilat është i dedikuar, edhe gjithmonë duke përdorur ujin dhe duke menduar që nivelet në Batllavë dhe në Badovc janë dy rezervat kryesore që furnizojnë Prishtinën me rrethinë. Edhe Tahir Sylaj edhe Abdullahu u kanë bërë thirrje qytetarëve që të kursejnë ujin e pijës dhe të mos e përdorin për gjëra të panevojshme. Derisa në ujësjellësin Prishtina, shqetësuese mbetet edhe borxhi qytetarëve që arrin shifrën prej 47 milion eurosh.